do thonë dikur rreth orës 12:20 minuta, policia e Kosovës e ka pranuar një informat për një aksident trafiku që na ka trondit të gjithve. Aksidenti ka ndodhur në fshatin Rogoqic, komuna Kamenicës, në mes të një mjeti, domethënë motociklet katër rrotësh, pronë e policisë Kosovës, në të cilin kanë qenë dy zyrtarë policorë. Ata me njëherë pas aksidentit janë dërguar në qendrën emergjente këtu në Gjilan, ku fatkeqësisht njëri nga ta, si pasoje e plagëve të marura në aksident, mjeku e ka konstatuar vdekjen e tij, gjërsa zyrtari tjetër me lëndime të rona pasi ka marrë ndihmën në Gjilan, është dërguar me urgjencë në qendrën klinike universitare në Prishtinë, ku atje dhe është duke vazhduar domthonë në trajtimi apo mjekimi i tij.